Pata knajtësin e veçantë mirë presë sot në vizitën e ti të parë në Tiranë, Ministrin e punëve të jashme të Republikës Turqisë, shkëlqesin e ti, Zotin Akan Fidan. Gjej rastin ta falenderoj Ministrin Fidan, migun tim, kolegun tim për këtë vizitë vlazërore. Pasi me Turqinë na bashkon një histori e gjatë dhe një miqësi e sinqertë mes dy popujve. Vitin e kaluar festuam 100 vjetorin e vendosjes marrëdhënieve diplomatike mes dy vendeve tona, si dhe 100 vjetorin e krijimit të Republikës Turqisë, por sigurisht që lidhjet mes nesh shkojnë shumë më prapa në kohë. Përpara se të jap më shumë detaje mbi ato që ka biseduam, dëshiroj që në krye të herës të shpreh Ministrit Fidan e përmes ti popullit dhe qeverisë Turqisë mirënjohjen tonë për faktin që Turqia mike na është gjendur gjithmonë pranë në ditët tona më të vështira, si në rastin e tërmetit shkatrimtar të 26 nëntorit 2019, gjatë pandemisë së COVID-19, por dhe gjatë krizës energjetike dhe të furnizimit me grur si pasoj e pushtimit të Ukrainës nga Rusia. Aktualisht, marrëdhëniet me vendeve tona në çdo fush, qoftë përsa i përket dialogut politik, qoftë përsa i përket shkëmbimeve në fushën e ekonomisë, arsimit, kulturës, por dhe patjetër diplomacisë, janë shkëlqyera dhe kanë njohur vetëm rritje dhe konsolidim. Sot ne zhvilluam takimin e dytë të grupit për dialog politik, një mekanizëm i parapar nga deklarata e partneritetit strategjik e nënshkruar në 6 janar vitit 2021 në Ankara. Ky takim e forcon edhe më tej karakterin strategjik bashkëpunimit në të gjitha fushat me interes për bashkët në rrafshin dy palësh, rajonal dhe global. Intensifikimi i dialogut politik mes nesh është shoqëruar me një rritje kupti plot të bashkëpunimit dy palësh, duke e konkretizuar atë me nënshkrimin e njësër marrëveshjesh në fushën e teknologjisë, transportit, energjisë, mbrojtjes, shëndetësisë, turizmit, arsimit, mjedisit, kulturës dhe shumë e shumë fusha tjera e lista shumë gjatë. Diskutuam konkretisht për bashkëpunimin në fushën ekonomike dhe tregtare. Investimet turke arrinë në rreth 3.7 miliard euro, ndërsa më shumë se 15.000 shqiptar janë punësuar nga 830 kompanitë turke që operojnë në vendin tonë. Konstatuam se niveli shkëmbimit vëllimit tregtisë në kuotën e gati 760 milion eurove nuk pasyron ndoshta realisht potencialin ekzistues midis dy vendeve, ndonëse klima e të bërit biznes në Shqipëri është edhe e favorshme. E jemi të vendosur që ky tregues të kaloj shifrën e 1 miliard eurove. Përshëndesim miratimin nga Parlamenti Turk, marrëveshjes për njëjën reciproke të leve drejtimit dhe mirëpresim hyrjen sa më parë të sajnë fuqi. E diskutuam pa dyshim për bashkëpunimin rajonal dhe për mundësitë e përmirësimit të tij bazuar në parimet e fqinjësisë mirë dhe gjithëpërfshirjes, cilat garantojnë paqen, sigurinë dhe stabilitetin demokratik në Ballkan. Pas përfundimit me sukses të mandatit si anëtare jo e përhershme e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, Shqipëria do të vazhdojë angazhimin shumë palësh në disa mekanizma të OKB e në 4 nisma rajonale, e përmbushja me sukses e angazhimeve të marra sigurisht do të kërkoj dhe bashkëpunimin e ngushtë me Turqinë. Dua të vlerësoj në mënyrë të posaçme Turqinë për mbështetjen në njëjën e Kosovës, në arenën ndërkombëtare dhe ndërsimin e saj në organizata të ndryshme rajonale e globale. Përshëndesim gjithashtu miratimin nga Parlamenti Turk të aderimit suedis NATO, tashmë arkitektura e sigurisë europiane bëhet gjithnjë më e plotë. Me kolegun Akan bashkëndam vlerësimet njëjta lidhur me agresionin rus në Ukrainë që vëmbush gati 2 vjet dhe kemi shprehur mbështetjen e palëkundur për sovranitetin dhe integritetin territorial të Ukrainës në kushtet e sfidave të reja të shkaktuara, ndikuara apo inkurajuara nga konteksti zhvillimeve në Ukrainë,
konstatuam nevojën për të rritur dhe forcuar bashkëpunimin dhe koordinimin ton dy palësh me partnerët tan europian dhe në NATO për të përballur me sukses me sfidat e sigurisë të gjitha dimensioneve. Faleminderit ministër për këtë vizitë dhe për këtë bisedë frytshme që patëm sot, si dhe për këtë miqësi historike dhe solide për të cilën ndihemi të gjithë kënaqur. Mirë se erdhe dhe një herë dhe fjala është për ju. I nderuar ministër, miku imi i shtrenjtë, ju falenderoj për këtë pritje të ngrohtë, kështu dua ta filloj fjalën time. Ashtu siç e thatë edhe ju, unë si ministër i punëve të jashtme po bëj në vendin tuaj vizitën time të parë këtu në Tiranë. Kam qenë në fakt në Shqipëri dhe më përpara me detyra të ndryshme. Ne kemi një bashkëpunim në sektor shumë të ndryshëm dhe kemi marrëdhënie shumë të mira dhe kemi pas mundësi të marrim pjesë në projekte të përbashkëta. Edhe sot, me rastin e vizitës time, ne bëjmë një takim shumë të frydhënës, do të vazhdojmë takimet edhe me zotin kryeministër gjatë këtyre takimeve tona do të marrim të në diskutim marrëdhëniet e mira që janë midis vendeve tona dhe si mund të çojmë ato në nivel më të lartë për të vlerësuar kapacitetin ton se si mund ta përdorim ato në fusha të ndryshme, prandaj do të kërkojmë këto fusha të ndryshme bashkëpunimi. Të nderuar pjesëmarrës të medias, përfaqësues të medias, samimi dostluğun, dayanışmanın ve sıcaklığı. Çfarë mendojmë që është shumë e rëndësishme misia midis dy vendeve tona për ta zhvilluar edhe më tutje marrëdhëniet tona. Shqipëria dhe Turqia edhe si shtete, edhe si vende, janë shumë të lidhura me njëra tjetër nga ana historike, janë këto lidhje të pa shkëputshme. Në këtë ka ndihmuar sigurisht edhe solidariteti i pashembull që është midis presidentit tonë të nderuar dhe kryeministrit të Shqipërisë zotit Rama. Dhe kjo është një platformë shumë e mirë ku ne mund të zhvillojmë edhe më tutje bashkëpunimin tonë. Ashtu siç e tha edhe kolegu im, ne kemi zhvilluar marrëdhëniet tona në shumë fusha dhe jemi të vendosur për të vazhduar edhe më tej këto bashkëpunime, sidomos në fushën e ekonomisë, tregtisë, diplomacisë, çështjeve rajonale, kultura, edukimi, turizmi, teknologjia, investimet reciproke. Pra ka shumë fusha ku ne do të vazhdojmë të punojmë në mënyrë të pandërprerë, ashtu siç e shprehu edhe kolegu im, sidomos për shumë marrëveshja që është bërë për njohjen e patentave apo për çështjen në lidhje me vizat. Pra kemi një numër shumë të madh çështjesh, të mëdha apo të vogla për nga rëndësia, për cilat ne punojmë për të bashkëpunuar. Sigurisht marrëdhëniet midis dy vendeve janë të bashkuara tek besimi që kemi tek njëri tjetrit dhe gjithmonë përpiqemi se si mund të ndikojmë për të rritur mirëqenien dhe zhvillimin e vendeve tona. Sigurisht që për të çuar këtë dhe më tetje ne kemi krijuar disa mekanizma të caktuara dhe qëllimi ynë është që brenda vitit 2024 të zhvillojmë këshillin e parë të bashkëpunimit strategjik, partnerit strategjik. Kjo do tjetë e rëndësishme për ne, një platformë e rëndësishme për ne. Shpresojmë që edhe tregtia, vëllimi tregtis midis dy vendeve të arrijë deri në 2 miliard dollar. Dhe ne do të bëjmë çështë mundur për këtë. Dje në mbrëmjen ne patëm një takim edhe me biznesmenët turq, edhe ata diskutuam rreth aktiviteteve me ta për mundësitë e investimit që ata kanë në Shqipëri. Me të vërtetë që sot ja shpjegova edhe kolegu tim që bashkëpunimi që ne kemi aktualisht në të vërtet nuk është aq sa kapaciteti që ne kemi. Prandaj në këtë kapacitet duhet ta zhvillojmë edhe më shumë. Kemi mundësi që të bashkëpunojmë edhe më shumë. Për këtë të gjitha qarqet e biznesit duhet tregojnë edhe një përpjekje veçmas. Për këtë ne kemi bërë takime. Nga ana tjetër,
Başka alanlarda da değerli meslektaşımla görüş alışveriş. Ne bëm diskutime me kolegun tim edhe për tema të tjera, siç është lufta kundër terrorit apo çështjet rajonale. Diskutuam në lidhje me pastrimin e mbetjeve të fundit të fetot që kanë mbetur në Shqipëri, prandaj treguam ndjeshmërinë që ka Turqia ndaj kësaj çështjeje dhe diskutuam se çfarë hapash mund të hidhen konkretisht për këtë. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl Arnavutluk Siç e dini, vitin e kaluar, Shqipëria ishte antare e përkohshme e Këshillit të Sigurimit në Kombet të Bashkuara në periudhën 2022-2023. E përkëzoi Shqipërinë për këtë, ka pasur shumë sukses në detyrën e saj. Kjo ka qenë një përfitim i rëndësishëm për diplomacinë shqiptare, sigurisht që Turqia gjithmonë e mbështet solidaritetin me Shqipërinë për çështjen ndërkombëtare. Nga ana tjetër, këtu në praninë tuaj, duaj që të uroj suksese në detyrën që keni marrë pas vendit tonë për drejtimin e radhës së organizatës së detit të zi në bashkëpunimin ekonomik. Sigurisht që kemi nevojë për më shumë lëvizje, për më shumë gjallëri dhe për aktivitetet e përbashkëta. Unë që këtej pasaj do të kaloj në Bulgari dhe në Rumani dhe në vizitat e mia atje, do të bisedojmë për projekte për t'i vënë në jetë edhe më tutje. Dhe mendoj që do kemë mundësi t'u përcjell edhe atyre këto opinionet të mia. Nga ana tjetër, diskutuam edhe në lidhje me çështjet rajonale dhe globale, sidomos në lidhje me luftën Rusi-Ukrainë, ndikimi që ajo ka në sigurinë e Evropës. Qëllimi ynë këtu është që kjo luftë të mbaroj sa më shpejt dhe të parandalohen humbjet e jetëve, si dhe të mos krijoj më pesha financiare në ekonominë e vendeve fqinje dhe më tutje. Të nderuar përfaqësues të medias, një tjetër çështje shumë e rëndësishme është tragjedia njerëzore që po ndodh në Gaza. Ju e dini që në Palestinë me mira të pafajshëm ka kaq shumë ditë që para gjithë botës janë duke u masakruar. Por në këtë pikë që kemi arritur, po përballemi me një nivel tjetër të masakrës, të tragjedisë. Ndërkohë që ka shumë jetë humbura nga bombardime dhe nga lufta, tashmë kemi miliona palestinezë që janë marrë robër dhe janë lënë që të jenë në kushtet e varfërisë, në kushtet e urisë. Gazze-ye girilmesine izin verilmeyen insani yardımlar. Nuk po jepet leje për hyrjen e ndihmave humanitare në Gaza. İçeride büyük bir felaketin habercisi şu anda. Dhe kjo tregon që një fatkesi e madhe po ndodh. Uluslararası kamuoyunun bugüne kadar gösterdiği çaba ve niyet. Komuniteti ndërkombëtar për fat të keq deri tani nuk ka treguar një reagim në nivelin e duhur dhe nuk është mundur që të ndalohet kjo. Prandaj këtu dua që të ftoj opinionin ndërkombëtar që të përdori metoda të tjera në mënyrë që 2 milion persona që janë mbajtur peng në kushtet e urisë që të marrin masa në mënyrë që kjo të përfundojë sa më shpejt sepse në të kundër do të jetë shumë vonë. Pra përveç njerëzve që kanë humbur jetën për shkak të bombave dhe të plumbave, do të humbasim dhe shumë njerëz për shkak të urisë. Dhe kjo do të jetë një peshë e madhe e ndërgjegjes që nuk do ta mbaj dot opinionin ndërkombëtar. Nëse duhet ta sqaroj, duam që atje të bëhet e mundur dërgimi i ndihmave. Prandaj sërish duhet të përfitoj nga rasti të falenderoj mikun tim për mikpritjen e tij.